Së fundmi, Fero ka realizuar intervistën e parë pas përfshirjes së tij në fenë islame, pasi ra që linku ndodhe sepse u akuzua se ushtroi dhunë ndaj ish-gruas së tij, Arbenita Ismaili, dhe peri njoftoi se ka hequr dorë nga muzika për t'u përkushtuar fesë. Unë kam pasur një jetë shumë të shfrenuar, pas shumë shprovave, jam munduar shumë herë të jemi udhëzuar, por nuk kam mundur. Kohët e fundit jam lutur Allahut të më udhëzoj, e falenderoj Allahun që nuk kam vdekur gjatë kohës që kam qenë shfrenuar. Fero gjatë intervistës u shpreh se vetëm tani e ka gjetur lumturinë. Gjunahet i kam bërë me arsye, me vedije, jam mundur të gjej lumturinë. Kreta jo lumturie e kohës së shfrenuar ka qenë një lumturi jo e vërtet. Nuk e kam gjetur lumturinë që më qetëson shpirtin derisa mësova për fen. Derisa jam falur dhe në namaz, e kam gjetur atë qetësi shpirtërore. Për të gjithë ata që pyesin se si ndihet ai pas këtij vendimi të papritur, Fero shprehet: Unë dua t'ju them të gjithëve se asnjëherë në jetën time nuk kam qenë më i lumtur. Asnjëherë nuk kam qenë më rahat. Kam pasur përfitime të mëdha, kam shkuar në vende luksoze, por pas çdo kënaqësie që nuk ka qenë kënaqësi e vërtet, kam ndier zhgënim. E kam ndier që më mungon diçka. Në lidhje me tatuazhet që janë të ndaluar në fenë islame, Fero tha: Kam biseduar me hoxhallar për tatuazhet, por nuk ka besimtar të pastër. Reperi e përmbylli duke folur për rrjetet sociale, ku u shpreh se ka vetëm Instagram. Unë nuk kam TikTok, unë kam vetëm Instagram. Unë nuk hyj më live, nuk kam as YouTube. E kam pasur, por e kam dhënë një X këngëtari, përfundoi ai.